bërë për diçka që këtu është eksakte. Emra të njohur të Hollywoodit, pjesë stafi të realizimit të filmit Islamofobia, kanë mbritur në Tiran, ku përmes një konference për shtyp, regjizori i Hollywoodit George Eden tha se në këtë film do të interpretojnë yje të Hollywoodit, si Van Damme, Mel Gibson dhe Steven Seagal. Por ai nuk jep detaje se kur ata do të mbrinë në Shqipëri për xhirime. First of all, we need support. Unë jam një person që me ata kam kontakt përditshëm dhe për faktin se kam kontakt përditshëm me pyesin se çfarë po bën, si po shkojnë gjërat në Shqipëri dhe kam thënë që edhe Shqipëria është një vend i sigurt dhe një nga gjërat që patjetër kërkojmë nga shteti është pjesa e mikpritjes, pjesa e sigurisë që ne duam, por po të marrim edhe nga pjesa e anës investimit financiare, patjetër që kemi nevojë edhe për investitorë të ndryshëm që të bëjnë mundur realizimit e këtij filmi dhe patjetër kjo është diçka shumë e mirë për Shqipërinë për faktin se ata persona do e nxjerrin Shqipërinë në atë hartën e madhe dhe pra do jetë një promovim shumë i mirë i Shqipërisë. Skenaristi i filmit fillimisht shpjegon arsyet e titullit Islamofobia. Por tema më kryesore është dashuria, paqja dhe harmonia. Por në këtë film ne do të rëgëm që jo çdo musliman është terrorist, dhe jo çdo kristian është i keq, dhe jo çdo hebre është i urryer. Nga ana tjetër, ai jep detaje se pse u zgjodh Shqipëria për të xhiruar 20% të filmit. And this country are deserve it. Ky vend e meriton këtë lloj gjëje, sepse ky shtet është vetë shembulli këtyre feve që jetojnë në harmoni me njëri tjetrin. Ngjarjet janë fokusuar sipas skenaristit në vitin 1994. Gjithçka nis në Bosnjë-Hercegovinë. Filmi nis që nga 1994 në kohën e luftës të Bosnjës. Thjesht mund të jap një detaj e cila nis nga kjo lloj lufte. Është historia e një nëne dhe me një djalë 18 vjeçar. Pra historia ka të bëjë me Ballkanin. Në këtë film interpretojnë 29 aktor nga 29 vende të ndryshme të botës. Vendet e përzgjedhura për të xhiruar në Shqipëri janë Tirana, Durrësi, Pogradeci dhe një pjesë e zonave malore të Shqipërisë. Në këtë film merr pjesë dhe aktorja shqiptare Teuta Turku, e cila edhe ka bërë të mundur që producentët të përzgjedhin Shqipërinë si model për t'i dhënë mesazhin botës për harmoninë ndërfetare.